male tonat nalta, kan një bukuri të egër dhe të radhë. Dhe janë të pasuna, si në bujtësi, ashtu dhe në minerale. Nesër duhet me marrë dhe vojnë e gurit të ricuc se në ashtë maru. Po e blej vetë kur të kthej nga shkolla. Dhe janë të pasuna, si në bujtësi, ashtu dhe në minerale. Janë minerala më i shkurt, për minerale. Ti thu se kanë me vun dhampat mëlloja sa për 100 kanila bashkë, a? Po nan, një drit aq të fort sa dhe nata mrena në shpi ka mu duk si dit. E nuk do të ketë ma bishtuk? Pa edhe bishtuk nuk ka me pas se nuk ka që duen atere. Patasion për ne, oricuc, ne jem su me bishtuk e drit pishe, e me hangrë dhe bukën me dritën e zjarëmit votërës. Pa, po t'i kemi ato nuk ashtë e fështirë me umësua, nan. Pa dhe të pjatët e kupat qërqi që kanë pru mush dhe qanin me ta nuk janë për ne. Ata thejnë ma shpetë se kupat e drunit. Asa ta të sfurqet me kap mishin. Pa ma të reken vetë qytetarët. Si ma zvemit bëhet ku veni o ricuc. Pa jaskush nuk lini ditë, në nan. Pa i veç me e pa sa të bukur e ka shkrimin filja. E në fillim nuk din të me majtë aspenën. E fjallë të botës, a kanë me pushune i herër i bi? Fjallët? Pa e fjallëve askur s'po u ka halin, orina, në veç pun të me nashku marë. Po fjallë a keqa si kafshimi gjatë një të ribi. Dhe sa do më rruj do ketë fjallë tila. E kur do të marojnë, lumnana? Pa i ka dhe armiq, bajnan. Që janë si ujqë të uritu në dun me imsy vatht. Po në qoftë të bariu si ju pa fjetun, din e i treme dhe me unë të zjarëmit. Ata hangëshin kryteve. Pa kur ka me maru kjo, e me ro njëherë në qëtësi. E kjo është ma e fështirë se lufta me pushkë. Po, po. Si fort lollshme po mduken këto punë. Unë jam plak e zi me thonë tjetër veç. Kam një gju filen të i të regu se ka bolë grasja jo që din me shkru e kënu. Po, mejna. Kanë fillu me mësu me shkru e me kënu. Paj një gjoje si shkru në filje. Tu i kalu në përmalsi, she gratë ngarku me djepa në shpinë. Në ato djepa të mbajnë fëmit e tyne, mbajnë jetën e tyne. Pa për një mën, filja ka shkru këte, ja? Po mëjnën, filja ka shkru. Ta shëdhon marova, nan, nuk bëjmë keq me ra me fjetë, jam lodhe këput të anë ditën sot, po mëllën edhe sylë. Po, po qëmi se u bërë, vërë. Veç, një gjë duhet me ditë o ricuc, nuk duhet me dhënë shkastjerëve të me folë. Eh, mëjnën. Që shpia. Kutini. Sa mirë që sonde pali nuk nodhet aty.
Vetëm e ama verë për të ashtë edhe motra ti i cuca. Dy gra, katër burra. Na po luftoj me gratë, kjo është i pa hirë. A Ivan, po mi hiqe si komunist, ha? Da luftoj me në mitë, jo gra, po sigur edhe fmi me kenë. Njaftë ma, frekacakët për shkatojnë. Hutini, nuk e di se që ka përmi. Si nuk në hojtë këtë drejtë Hutini. Më duke sikur po më vje vërdalë, dhe në më qëkit më sjep në kry. Lene mërë drejtë Hutini, se nuk ka por me ty. Kam frikë se nuk më zeqë u minatë më gjese kush. Hajtë! Kush ka me pri? Një fjalë ma pak një hapë ma te i burra. Dhe duhet me pas kujdeset dy flenjë së haptë, na dhe sigurimi. Mane! Mane i kryt shnosh në atë botë, së këtë botë e shetë me kam përpjetë si deta. Njës pas deta. Lene dedën, që shpia. Si do t'ja bëjmë? Si do t'ja bëjmë? Vetëm fëmija pyet se si do t'ja bëjmë. Pyet edhe gruja ku nuk e ka burrin në shtëpi. Ti e din më mirë se unë se ç'duhet bëjmë. Mi jemi burra bre. Nuk kemi armë u friksu. Leni fjalë pa. E kushan? E verëm ta. Pali me të vëtet nuk qenë nga ty. O, zoti madhë. Ej, lume, lume. E kushan, mëre? Këshili, majnan, këshili. Kosh? Këshili, këshili, kemi do pun me Palin. O, po, kanë kënu gjelat e pare. Palin nuk është sonte, ka shko mik. Po, a ban me i dha një letër cuc e mi shpjegu një dy fjalë për te? Po, është të vonë, more, kina ro me fjetësh. Po, po, jemi me ngut, majnan. E po, me hajrë pra e burë. Shitofte zonat, shitofte, o! Nan! Kriminal, nan! Më kanë rajt di, e besa i prejt në bukë, më kanë rajt! Oh, Pal! Pal, e? Nan! Besa, thime, fare që farume! Bi, qëndëra! Ka, qëndëra! Ka kori t'hirë, gëni maj! Bukën e vetë ka hangër! Bukën e vetë ka hangër, veç ka lanë të jumin! Bukën e vetë ka hangër, e? Po, besa! Kërkutë që ka shtridoren, më lidhen kriminellët nënë. Sonte ka më ledhje grash, e? A e dish do me tha më ledhje grash, përën? A, paske dasht mu dhanë edhe men grave. Pa, pa, bukur, bukur i paske shkru germët. Për partin flasin këto, me lejeze jush, a ban me i fshi? Fshie! Kur? Fshie! Pasha buken sa tjetë jeta jo. Atëherë fshinje ju me flokët e saj. Ah, bukshtër, për sëri me dhamë. No? Po në kush? Hutini pëdalla nuk pa gjënë? Nuk në është da që kure më rovët, zotë jë më rovët. Nuk që Hutini, ti rrush folin. Mjaf ma, merën i për para. Nën, buken dame e burnes. Nën! Cuca! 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 Nan! Cuca! Cuca! Cuca!
Përse e vrat sulcën? Unë nuk e kam vra, ju a thashir. Më kanë marrë më qafë, më rejten. Më thanë se ti ke qenë 6 muaj gjandare, kam për të vra për në hajtën e ne. Më rejten. Kush e vrau? Ata tre. Kush prej tyre? Po unë nuk e di. Shtiu një një nërsin, po unë nuk e di. Pse, ku ishet? Aty pran ishet. Aha, po përgjohet një Hutinin? E po, Hutinin, Hutinin. Po mirë, i pandeur franë, atu e pse vranët? Po unë nuk e di. Thoshim për zakon. Ku tjetë një natë para vrasjes? Mal. Mal, mal, mal. Po për tek shpijet susës, ku shë prej njëve? No. No, po, unë thash aty nëse është e pahirë me u marrë me gra. Ata më thanë mu frika cakët pushkatojë. No, printe kur do herë? Jo kur do herë, po atëherë se din të shpinë. Kush e printe herë tjera? Të gjithë prishin. Për mu gjithë parë ishin zë ditus. Gjithë parë? Ti gjandarë? Gjandarë, gjandarë. Më kanë marrë më qavë zë ditus. Më rejten. Më thanë se ti ke qenë 6 muaj me ta edhe... Po, qëfarë? Bëshë? Po. Di, veç me thanë zëti tu se ma i egri për tanëve ka qenë një farë gjeta. Aman më zëti tu se mos e thoni ku i se i përmenda emnin. Pse arre ka që frike paske? Pasi mos me pas, po mundi thikën e deshi me mvra. Pse deshi me mvra? Për mos me ra gjallë ndurët komunistave se ishe plakos të unë ka me smusha me ec. Pasaj? Masi e vranë cucën ata, po, ne u e në mpëllë dy dite dy njëtë se thu tanë krajina në uqënë shpinë. U damë dysh përste. Pse u datë dysh? Me tërë gjurëmët. Si u datë? Unë. E gjeta një anë, këte. Lega në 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 tjetër. Ku shkut ju me gjetën? Shkum të një miku i gjetës, që e qëshin Nik. Cire Nik? Nik Kacuri, ati ku më ngulli thikën. Pasaj? Po që me thanë ma kuj që funi, unë s'mora vese që në dhe ma gjatë. Ju tha se mulli thikën e unë jam përmend veç në spital. Mirë, i bandero franë, përveç nikës gjeta, kishte tjetër të njojtër? Po, përshna nuk nuk di gjemar, po së më pyste kush mu marë, nuk më përfilë që në marë. Po, di veç me thanë se gjeta, shkon të me taku i farë. Pjetri, po për këte unë nuk di gjaveq. Cili Pjetër? Po, ase pata pa, ase pata njoftë, gjeta njifte. Dive të me thënë se i qushin Pjetër. Ku ta konde gjeta me te? Unë nuk e ti. E po, po, dive shme thënë se ka taku fillë për avrasis. Shko? Ku? Për si o zëzëm? Këtë dreti, prikacak, me durdetë. Në fillim më duk Dinaka, ma. Dinak? Dinak është kjo tjetëri. Gjetleshi. Veq e bugrë është se Gjetleshi kujtonë se e ka vrarë Franin, se Franin ka vdekur. Guri mirë në dorën tonë. Letë vitë, lukë. Se vrat cucën. Ajo i shkeli zakonet e na nuk mundu me duru. Qfar zakonesh? Zakonet e maleve. Cilat pikrisht? Desh me dalë mi bura. Vetëm për këte e vrat? Po, bashkë vetëm për këte. E qartë. Kush buri dori pari mi cucën? Zotni Hetus, unë nuk kam frik me e thanë vërtetën. Se kur e hodha një atë pushë krahu t'ja putha tytën 3 herë. E si do me nëthë pushka nuk lypë mshirë. Cilin pushkë këte? Po. A, bukën fort, po duke që është armë të rimi kjo, të rekush për jush? Unë jo. Po kush? Frani, një spast. Thua të vërtetën? Da e në bura male, zot një tu, se ba me rejt male t'jullën mërfe. Po, Frani, në kush e vrau? Ju. Po ti si kesh pëtu i gjallë? Dorë më keni. Jo nga ne, po nga tutë. Si nga të mitë? Për shkeri zakone, pra?
Si përshkelje zakonin? Se në zakonin duhet marrëve, thuhet që gruaja nuk përfshihet në kanun, pra nuk vje dormite, kështu? Unë nuk kam vu dormite. Kujdes nga rrëfeti, pandejor, kjo prea dhe gjetur në trupin e viktimës është e kësaj arme. E arme primin nuk qëllon kur gruan, për më te për pas shpinës. Lere me të rëdhit. Katër burra lidhët një vajzë. E duke rujtë të qasin kërë e gjende e vetëme në shpi, me tamën e sajtë verëvët. Rukë të rimi është gë. Ajo ju do liu sy pa trembur. Kurse ju mbetë si mi i ferrash, që mundohen të gjuhën veç shnavën, i pandehur për gjiju drejtë. Në mos, do të kafshosh vetë gjuhën të në gjeshtare, tjevrave. Ja, ju thash edhe njëherë frani, le që i pastaj në njësoj kina pasku. Të do të shoj. Shme pama, ma tepër nuk gjia. Si të eti? Thash ma tepër nuk gjia. Pasi e vratë susën, ku shku? Në pëllë me treterë, se thu tanë krahina në ushlu në shpinë. Një natë më vonë. Ju e dinit e Nika. Që ju lidhuj me Nika curën? Kemi pas jenë njoftë prej kohësh. Po gjinin e ke pas njoftë? Gjinin? Cilin gjinë? Gjinë Camin. Babën e susë. Jo. Kujdes rëfet gjëtleshi. Më falë, kapedan gjëtleshi. Unë kapeton? A kërkon të amohoshe dhe këte për cilë ndikur jenë burur ti? Ju mund veproni si doni, zot njëtu, se ndorëm keni. Kështu do të veproja edhe unë po tisha në vendin tuj. Ha, jo, i pandeor. Kjo gjë nuk do të ndodhë kur. Se ne përfaqësojmë popullin që sot është të fuqi, dhe i ka rrejt të thella deri në fund të detit. Pra, se ke njojtur gjinin ti, e? Jo. Letë zot lutëm dëshmin e gurit pendesës. Viti 1930, fshati ishte mbledhur në borrin e Kishës. Vinë prifti, qëllu. Nomine Patris, et Fili, et Spiritu Sancti. Amen. Gjinë Cami ka dredhu nga rruga e Zotit. Ka bahajnin ka tunë në pronë të nërtit Nik. E sot jemi mledhë këtu me vullnetin e të madit, Zot Kjoft Levdu që im ka të numit penohet të i ba rrugën e munimeve për të shlyjë sakrilegjin. Për pos kësaj, im ka të numi gjinë ka fytë në hertin Nik me fjalë të ranët pa përqyme për një të kristen. Ty dasht me vunë dhe dormite. A është kështu, zotë Nik? Po. Jo, sa më është. Shdo mi zafirë pra, i kësaj bote, kur banë më katë kësisoj, duhet me shly nëse donë me shku i pa për lymë të ilumnushmi. Ja guri, gjinë. Si më guri, dhe këtu kam rejtë më në. Gjinë. Thash, ja guri? Për hatër të zotit, do mark, unë nuk kam vu dorë në gjatë huj, e nuk kam fy kërken, e nda që me e dit, të tjeret më kanë fy. Mos gjinë, mos arano shpirtin ma tepër edhe ty i rejt, kujto urnimet e të zotit të thot mos me rejt. Mos më korit, do mark, unë nuk rejt, e si jam të i rejt kërken. Po tjetu e dënu, o do mërë. Po gjinë e shjallë gjithmonë me urti. Po kja është burit drejt dhe i nërshëm, mërë. Rani, mërë, mërë shlit një fa ditë gjam. Qa me ditë, Arnik? Ne e thuj ti? Po na njohim për të mire, apo jo arbore? Po njashtu. Sa është e thanë tjo dhe i mirit mos më katnoj? Pa i ka vjehë, dhe për këte vetëm penimi ka me është lymë katin. A është e vërtet, o gjinë. Në qoftë e vërtet duhet pëdosh. Falë, mërë gjinë, falë. Unë nuk kam pas buk të shtëpia,
Nër ju kam lyp, po dorë kërkun s'kam vënë. Po, po. Kjo është e vërtet, do Mark. Ma ka fshata jo një kemi dhanë. Apo jo, rëpura. Po, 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 po. Se kërkun qime në syën tem, do Mark, e nuk shef trau në sytë një x, ajzot një që ke për brinja shtu i rajt, por kohë rasht jetër kun se na i kemi do hesapet vjetra bashk. Urnimet e Zotit janë për gjithë njësoj. Po a i thotë mos me lakmu gjanë e huj, do Mark. Ru dhe gojën, gjinë. Se nuk e di me në do t'ishtë idej me përmen emnin e të madhit Zotit qofshim falë. Zdo gja që hynë në gojë, nuk e nynë njerinë. Për zdo gja që delë saje, e nynë njerinë. Pra në paqë, në urtigjin, lumë ata që janë të butë, se ata do të trashëgojnë një jetën e amë shume. Këmë ka vjadhë bukën, nuk ashtë të vërtit, tim ke grabit tokën me pa drejtë, më ka grabit mundin e kravëve të mi, ka fshatën e fëmijëve të mi. Tymërët kanë patu i vjadhë në tokën time, folik! Po, me këta dësynë e kam patu i në arku misër, e në mos klofështu mu vërbofshin që të dë. Në mërë se nuk ashtë të vërtit. U ka e tjetër kuj, nuk ka përdihet. Ti e ke vjedhate dhe ke në shkimin e Zotit, por ai është i mëshirshëm. Unë nuk po të kërkoj hakun e kishës si në ke borqë, atë po të falë, po për atë që ke bagjin, në regurin. Nuk thot Zoti kështu, do Mark. Në regurin e silo rrët kishës. Në regurin. Kush në regurin, mban turpin mi vete për tanë jetën, e turpin nuk në takon as mu, as mi vetë mi. Atë që penohet, gjithë pushtetëshmi gjithmonë ka falë. A i që i gjeti jetë në vetë ka me humë. Por a i që do të humi jetë në vetë në dorë të Zotit, a i do të afitoj atë? Mosë përbuz më shirë në Zotit. Dhe mërë gjinë gurin. Për penes, pra, kur të filloj mesha në reje gurin, mi shpatolla dhe si dhe rreth kishës, të tjerët kanë me u lutë, ati manej rreth kishës kemi u lutë të madhit për me të falë më katin. Do, Mark, mosë më rano para gjinës. Ti vetë kë rano vetën, gjinë. Kur ju të filloni me dalë nga kisha, kjo ka për të nëru pra nderës për të kërku lëmosh. Epni. Do Mark, mos më rano para gjinjes. Do Mark, nejmën të Zotit, mëshirë. Pa Zotit tonë penes më parë se mi lypë mëshirëse. Zotit nuk u del kra atyne që nuk penohen. Penesa ashtë përtrimja shpirtit, dhe rëfimi ashtë qfaqje penesës. Nejmën të atit, gjinë. Gjinë, venë gjisim kërë, pa dhe tjere kanë rritë gurin, penohen, gjinë. Hajtë pra. Filo. A ty në gjem qilë shetë nuk joftë e një jytë, a këtë gjinja jodë, dhe bafu me sa jodë, si në qilë ashtë të mëhe, ku këtonë të përdiqme e në në nësë. Hajtë gjinë, thuj më relutjen dhe në regurin për tëmë. A dhe më të gjelë në mishmin? Tregoj gjinje se penesa për para shpise Zotit ashtë gjithë shka. Letësimi barë se jetës. Shpirti lirohet brenga shtu i hedhën te i robën e kalbët. Penoju, gjinë. Jo, besa. Nderin e burrit nuk e shes as me jetën teme. Unë nuk jam hajnë. Ty të lini këto ditë një fëmijë. Dhe fëmija ka me të meti pa pakëzumë, se ti metesh i malkum i kishës, i pa fejë. Dhe ti e din mjaftë mirë, se fëmija i pa emën, ashtë pjellë dhe djallit. Po ta si thu, a penohesh gjinë? Mos dhere këtu, zotni, mos dhere këtu, po e dënonë shumë randë. Po e li pa kra nuk dzirët në treko, do markë. Pjella e djallit a shenjën me prina, thënë libra dhe shejta. Hajtë pra. Ngrej e mërgurin e ule hundën për para shpi zotit. Ngrej i gurin. Malku qoftë penimi! Do të mordhi si krymi në mshikëzën e vetë. Si breshka do t'i këtë zvarë. Do i hangër dhe. Si i riki dimni do t'a tresi dhjamin e vetë. Por kokrën e misrit nuk ka me e pa me sy. Krymi malkumë!
Pasi triluat hajnin e dinit gjithnjët panështruar, në akordisët malkimin e famshëm, kështu që vajza gjinit mbeti pa emër dhe i tërfshati e quajti Cuca. E ata si pas zakonit e fejuan që në djep. Dhe këto ti pandeur e gjithleshi i din shumë mirë. Pastaj ngjarjet rrodhën njëra pas tjetrës. Lufta, lëvizjet, vrasjet, gjakmarrjet. Cuca mbeti pa babë dhe nëna si kohë ju verbua. Pas shlirimit, i pandeur i gjithleshi i e gjendur për sëri në bërë të kishës dhe i e taku me Domarkun. Veç këtë radhë me i veshje tjetër. Sa shë vërtet? Qyli dhjo dhe. Feja, zotë një jetus. A i pandeur i Domarku? Po, të gjithë krishtenë të mirë kisha i kalijet me miqësi, zotë një tusë. Po gjetën, kush e lidhe me Nik Kacurri? Unë jo. Me Nikën kam qenë njofshin vitet 1930. Leqë i kështu del më duket edhe nga dëshmija që letëzut. Por në vitin 1926, në kohën reformës agrare, pas festës së ndarjes së tokave, jeni takuar në njërë? Po, ju kam thanë duket se nuk jemi taku. Unë në atë kohë kam qenë në malë. Adam, Mark, jeni takuar? Po. Dhe qëfar keni biseduar? Gjana paranësi, zotë një tusë, po gjeta mund të këtë harru. Mundet. Pra qenë keni takuar. Ku ishe Domarku, kur vrasuse? Në qelë. Me se po merëshe? Po flenëshe. Ose nga troni Domarkun me punë të cutës, zotë një tusë. Aja është njëri i zotit e nuk bandë merë të përgoj. Ju i keni shëbyën njëri tjetërit. Nuk është e vërtet. Kisha ka qenë armë për ju. Ju shëbete për të mbrojtë drejta tuja, e që në kishë njerës dhe për ullë. Nuk është e përtejtë, kisha nuk ka si punë këtë mes. Këtë do të shojnë, në takim ka qenë e tjetër përveç jush? Jo. Ja. O si kur t'ju afaktoju? Kishit për të na habit, sot një tu si lutëm. Po leka? Aha, qenë ka vërtetë, do më margu ullë, ullë. E vërteta në gjutë gjatë është e vërtetë sa është në ndërdhama, ne nuk dihet në metet ma e tilë. Dhe dhëmbët kam një të ligë, zdo gje mund të kafshojnë vetëm gjuhën e tyre jo. Ty ato kujtua? Qfar leke mërë burë? Jo vetëm leka, po dhe kuj kryqë që u gjendë në shpine një kacurej. E që i lidhë të gjithë krishtenë dhe mirën misi. Letëzot lutëm deponimin e të pandeurit lekë. Pyeti. Për qëfar qëllimi ishte të futur në mes shqatarve në kohën e reformës agrare? Përgjigje. Lumshin komët e u knovë zemrë, orë trema. Trimat për trima, orë brajnë. A bre, kohet me sa pata me kësiu vetë këtë valën këtë i tagraris, për është ju bëjkohë vetë. Dhe sa mo mirë se kushtë do këshin me kësiu i herë. Hajde, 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 hajde. Po bashkë të kjoj kur ka pandohë, e la i shkoj t'i shrum për i cokë tokë, mëra burra. Eh, ko si fort ka qenë. Po si thurë, kollë, a dhe i marim tokat e kapitanit? Thonë se kemi punë dhe me tokat e kishës, u shka për t'u drillë do margë? Hanë t'lumë një goj! Tokat e kishës, nuk ve kush dorur t'i kollë. Ashtu është, Arzef, ja, ato toka e lënë kishës për shpirtë, unë për e sa për tem nuk ve dorën ta. E sa për tokat e kapitanit? Halal në gjofës! Halal në gjofës! E përshmi tili, e përte pajtësie, lume, lume, e përte pajtësie, lume, lume, e përte pajtësie, në vazoke, e në valirie. E vdu kjoft, Jezu Krishti! Gjithmonë e jetë! Gazi dhe kanga për herë në zemrat tuja. Mirë se në kjo ardë, Domark, sot përdojnë toka. Po tere,
I bini kumonve këtë mlidhe sa më shumë njerës. Pas ka këthy gjonë do Marko, pra. Pa gjithë kush e dinat do Mark. Kumonve ma si besës, s'ka dek kush. Ja, Mërkoll, jo, për fest, thash. Për festën e tokave. Se dhe Krishti i Vëbek ka pas qenë. A i s'ka pas as gja. Ja. I ka da shumë të Vëbektit dhe i Vëbektu ndakë së jetë. Veç këj prifti jonë pa janë zinë faqin, pra. Po unë e di se dhe me kapidonin ton, Krishti s'ka shku fërt mirë. Kanë kënë gjakë, edhe sot është të bua qefe të hongër mishë, hiu të tëshë, përshë gjithë që i pëjmarën tukën kapitonë. Mos e merë në përgojtë në zonë, Kollë. Mirë thotë të marë ku arti, Kollë. Nuk të ka dhanë kushat e drejtë me në preke dhe më fejë. Më fejë? Pa, pa, dhe këte e thu këtu në shesht burrave. Pa se ka me zotën, ja, pa me preftin e ka. Pa që të me qepë, fejë, ashtë fejë, orti. Paqe, Zef, paqe. Se dhe veti lumnushmi i ka zgjedh punët me paqe, me urti. E, po toga si more me paqe, me urtine, pra. Pa me grytë pushkës i me urtine. Mirë, arti. Veç kolla tha se Krishti po ban qif. E po han mishdhije. Po muret më duru kjo, mërë burat. Vetë prek tjetër jetër në fej. Po t'jo thash mishdhije, mërë Zef, po thash mishdhije. Mishdhije, mërë Zef. Po kur linë një aji, delja ju gjinë pranë. Delja? Po, delja e urt, e butë. I biri zonë zbekume, ashtë mënu gjithmonë që edhe në mikët e vetë, t'i kthej në rrugë të drejtë me paqë e me urti. Ti Zefedin anë mikët e krygjizunët e, dhe i tha falio zotë se nuk dinë që ka bajnë. E Mërkoll, e more veshtë është që është zotë. Dhe nuk ha mishë dhe je zotë. Thiu, thiu! Thiu, thiu, përse! Po s'fa gjatë keshe mërburra, thasë dhe krishti po këzotë me ne, sot që pe a morem tokën kapidonit. Vetë do marë kua thasa është zotë i vëbekve. E pëso në zbaj qef me ne mërë sot që po marën tokat. Po dhe i ka thanë, nësa mundet një deve me kalunë në për birë gjilpanës, aq mundet dhe një pasën me kalunë në për dertë parajsës. Ku shvdi që i vëbek të ti takon me trashegu parajsën? Po gjinit do marë, ka thuka me i taku. Cili? Gjinë camit, që ke badasht me sjellë me gurë, kësu rëmullak. Besoj se... I vëbekt ka pas qeni shkreti. Pa tërë si mas tjetë, edhe Krishti ka kënë kamanist, se ka pas i nëtë pasë. Gjokull, dhe natë përvujturit e ti të vëbekt e kena kalu jetën. Tu e shty shpirtin e munime për me i bin njerëzit se janë mësafirë të kësaj bote, dhe nuk u takon vese dy pashtë tokë. Po dhe ti bëllë i kënjo dy pashtë tokë, o do markë, po që do tonë atë. Për tokët e kishës pa ban fjallë t'i kollë? Po mana për tokët e kishë, po unë. Pasha zotin më rebura bolë t'i shërum jemi për tokë, por në trojet e kishës nuk ven kush dorë. Por e kërë të vajen dorë, për e pasha burë, për e pasha burë, për e pasha burë. Edhe ti me ne? Po edhe unë njeri jam mërbirë. E njeri u duhet i kaloj ditë të veta në gazën paqë. A i ke pas njofë domë dremjedën? Domë dremjedën ka kënë burë! Po, burë i menë qëmë fort, më kujtohet ka shkryt edhe do kamë. Lije se dje u do kamë. Për shemull, po vjen dimni me kosë në dorë. Gjethe bari ka kosit, fëshkja ka kosit. Po, gjethe bari ka kosit. I thot vetit me zapak... Struku, struku, mërdo marë! Arrove kangën më të bukur! Noni? Arrove kangën më të bukur, thash! Ur noni? Kjo botë bërbyl për gjithë ditë ndrohet. Binë poshtë të naltit e i vogli qatë! Lumë goja! Asë lumë goja! Do marë! Atë kujtohet e i gurë? Ah, kanë kalu shumë vjetë qysh atëherë për na kur sa harrojmë. Për e një ma për du të këshet një dëmë markun. Ky ka ba se kire, gjë gjini i shkret. Ne mërë të zotit, a ban me ngrejti? Ne mërë të gjini, dërë me thane. Po unë nuk kam më katë penimi, o burra. Atëherë ne mërë t'jallit, qaj gurit! Kemë larkë të mrapsit. Kus është i mrapsit të këtë mes? Jemi ne që po marim sot toka që i kemi punu brez pas brezi dhe s'kemi pas as buk me hangër? A shpali? Djali ati gjini që ti ke dash me dënu me sakrileq të ngrit gurin e turpit? Ashtë cuca që ke lanë pa emër? Apo është pushtetim popullor që pa e merë tokat edhe kishës? E për e ndanë ne? Tokat i kemi tonët, pra. E si punojmë asë për kapetane, asë për kishë. Asë për mirje ka duhe, burin. Në hak të kishës kërkush nuk mundet me u përly. Se i që vendor ka... Po, do të vendor, jo vetëm tokat e kishës. Po dhe ato drejqit malkum.
dhe do t'i ndajm ashtu si ndam tokat e kapitanit që ishte më i madh i zotën tokë. Ashtu po bëjmë ne. Na kalon ama ne xhini i shkret. Me ngri ti kurin do mark. Ngri kurin. Un jam lut gjithmonë për ju në emrin tuaj si rob të kësaj toke. Ngra e Merkurit aty. Orte do mark. Zamet e ke. Taksiat. Dene, dene dëmë markë, se i këtë gurë si në kara në tonë jetën mi shpinën tonë, do të kapim në ata helëm grëminë, kap dhe burë. Hajde, mopre, Leka? Po, Leka. Mos u mërzit do Mark, se edhe komunizmi dhe të haj kryte vetë. A e di si po mduket, të mam si e gjarpë në që tu e kru shpinën me dham helmon vetën. Asnjëherë nuk kanë bërë hajë zhelanët. A bëhet pasunim me zhele. Njëherë ulkojë si morën klysht. Ti e di si vazhdo pralla më nejtë, do Mark. Por na do të kthehemi në trojet tona. Kryetar reforme me ndat tokat fizi. I qarë për një komunizmit! Dura, do Mark. Ma mirë me ka fshu gjuhën se sa me nëzirë jashtate. Ashtu si ke pas thanë ti dikur. Na duhet mu lidhë sot se ky pushtet nuk ka si mu luftu në ryshe vetëse me plumë. Edhe me fjalë. E mëntatit, kujdes për çdo veprim që do të bani. Goditni çdo njeri mas shpine. Edhe fshiruni mbas zakonit. Falemëshnet një kacurajt prej meje. Ti dilo që e paske patur shëgjet në ngushtë, susë. Po, shoku e tusë. Asi herë nuk jam da prej saj. Êshtë e vërtet se ka ndashë t'ju ndajnë. Po, si. Po edhe ne kena pas faj veç. Edhe ne nuk ditëm me mrojtate asprej, gojve t'liga asprej. Nuk e keni pas njoftë, shoku e tusë, se qëfar vajze ka qena jo? Qëtëso, dilo që. E, sa më te përroptoj, aq më shumë e luftojshin.
di gjithçka për cucën. Ne kur udh kam qenë në të njajtën kompani me te. Punonte më tepër se sa burrat. Ka qenë malësore vërtet shoku e tus. E do fjalë që u përhapën në altë poshtë rrugëve të Hirgenit për te, nuk kanë qenë veç prallat aty ne që nuk na i dojshin të mirën. Pralla të kujt? Paj, se të kujt? Tanë miqve. Po mirë, Dilose, përveç armiqve, ka patur në tjetëri që ka folur keq për te? Po se? Për shemë. Paj, ka folë preka. Pa? Leshi. Pa, pa. Pjetër Zeka që s'do të me lanë gru në kurs. Kush është kjoj Pjetër Zeka? Malson, katunin ton, po këta kanë qenë njerës të gabum, shoku e tus. Gabuar. Të farim dhe e shumë, Dilose. Miru pafqë. Për sëri në ndjerë kokë Pjetëri. Ka diçka terë në këtë mestë. Po. Cusa asikoj u fitoj zamë në fshatarvet. E ata pare fuqisaj nuk gjetan rrug tjetë, vështë se të fusin helmë në mardhanet familjare. Gjetan pikën më të doptë, akuzën për nderin. Kjo është të vërtet. Për shemull, nga i vlajt delë se kundër saj ka folur keqë njeri. Po cili është ky pali nuk e di. E kishtë akuar të prej mjergut. Nuk është që di që në këtë mes tjetë një pesi pas vulluar. Frani përmendi i farë Pjetri. Dile po është. Ske ku vedorë. Në fshatja 20 Pjetër. 20. Në krajin më shumë. Mm. Pjetër Zekën pali e një. Ndërsa atë personin që ka takuar të prej mjergut nuk e një. Proj i mjergullt. A je burë? Pacha me nërë. Si e? Mirë, si e ti? Mirë. Të regi malë sot, a? O, të regi malë është. I mirë kjo, i projt mirëgull. I mirë bollë, është i mirë bollë. Bujrum të hamë. Jo, falem nërës, kom hangër. Mirë, si të kesh kjefë. Ti nga këto anje? Jo, gryk ujku. Paska e në rrugë me ba, edhe rrugë e vetë me është e lodhshme. E, në kotë se kanë landë parët për shnetin a je burë. Ka historit vjetër e jo? A thu? Po... Thonë se në kohë Turkijës, me që burat shieshin rral me shojshojnë, i thonin janë i tjetrit a je burë. Të pacha me nërë për gjithje i tjetri. E, kjo do ndë me thonë a je burë i besës. Pa, pa. E kështu, ata lindin bes burash me fjale, banin i copë rrugës bashku, ja si u takum në dy. Dhe që aso kohë me ti për shneti a je burë. Dhe që herë me disë burash nuk kishmatra thi. Zakoni bukur i maleve kjo, e? Eh, ka pas bollë zakonet bukër, ti pëthu ta se janë shkatru. Pa në marrë në përkam, gratë. Gratë? E si gratë? Gruja është gruër. As jatë keke s'ka këtu. Mirë, mirë, po unë kam marrë vesi një gozën me lanë fejumin, e dënë me ba me veta dhe gratë tjera me lanë burrat. Ashtë e vërte e tu. Paj, e ku ta dishë? Kisha qenë unë i jati, ose i vlaj, kisha meja qethë kokën, në mos po do e shkyshe dy koshë si bret kocë. Pa, një ashtu është. Në Hirgena drejqje di thonë se nëdhët kjo kurvicë. Si the? Se nga Hirgeni e tje? Jo. Thonë se ka nëdhë nej. Më falërti se te për e hëngërëm konë që i shojtë. Po du mira për shkurtë. Hajtë pra rrugë të marë. Rrugë të marë. Falë me shnetë fizit. Kujtë dhe? Tanë fizit, thash. Hajtë rrugë të marë. Kurvi.
Shvice Hirgenit. Atën me hangër orbir? Nuk më hajt, majnan, jo. Na ka tërpnu. Nuk ka ku shkon mazi. Morë para zotit orbir. Njerëzit po flasin mare mrapsht. Dikush ka thanë se metin dert palit. Dikush ashtu harbu me djem të botës. Dikush... Drejke din se shfar flasin. Besa bol pas kën fol. Ka dhe ma. Dikush ka thanë se don me ba dhe shoqet si veten. U ka shku vajzeve të shpia, don me bin me lanë thejumit. Besa bol morre faqe zez ba me qenë vërteta. Për uju birë se gjuha gjatë marja botë ka qenë gjithër. Këte moje me mirë sa fjal pleq. Uju birë rënës se rëna ka kanë të shkurta, për bishtin e ka të gjatë. Qme ju rujt, majnon, qme ju rujt. Ata thonë se dhe gratë e martume do në me daga burat. Po, trentane, grunteme, do në me marë në përmledhin atë. Fjallë bote, bje, mos gjiko me i natë. Oj, nan! Hej, lume, lume. Po, ti e din se e s'ka ba mledhje me gratë natën. O, natën, ditën, ditën, natën, zdi unë. E pal, e qështë kjo i natë, as t'ka shku pazari mara? Ma mirë është me t'pasinat vlau se gjinja. Pa i kod t'brejnë me raku për mu, pal. Zani ujkut t'fton vetëm për në pëllur i cucë. Unë më shënosh si mola i më vla për i zhjakun. Në gjënë ato që thonë se unë nuk jam në rrug të drejtë. Dhe e di se në zhgoj kanë zanë vena të gjumë. Mjaftë ma! Fjallë në keqes mund t'aduroj si do me qenë. Nami që ka më i rëndë se mordja, po unë më i në gjoj se që fa flasim fshatarët. Janë fjallë gojë, shpalë, si janë fjallë mëndsh. Ata veç me nga të rudin. Fort po më rekesh me i vuno i emën, po emën më të bukur e këti, e shpërdalun. A e tim tim më i se që fa do me thane shpërdalun. Mos, palë, mos. Po likushe? Ajo më parësh jetë motër, po më ndejesh i dhe i me kunat. Si ta dzu një gojë atë fjallë. Traj më i ti! Dokra grash. A do në me lanët e? Në tash përgjigj më këtu se pasha zotin si bisha ka me të shkynke bandërmen me të rëdhu. Fol, do të alesh të jumin. Po, pal, du me lanë. Po, pal, du me lanë. O atëherë që kërkon emën më të bukur. Gjërë më tepër. E nive më i nënë? O goja shfrenu më atë coftin e zbulu më o birë. Unë s'të kam thy në i herë. Ha, po të thota jo vetë. Po ti më i gru, qka këshe me thandi? A po të përqenem një? Kur gjë? Fortë mirë je në nuris dhe ti. Këtë shirë dhe ti me ukungu, he? A shë shishme ose ku ta je prifti nga kupa e florinit. Mos ke qef dhe ti me dalë fjallë rrugësh. Falë! Fol me mu e le në filen. Ti e din se dhe baba ka dash me e prishat krushqi. Ma nej mu më dhe në koleqën në Shkodër me më dorzu murgesh. Ti lutesh a zoje zvirgjin e veshur me të zeza. E pse? Gjunahat e kuj duhe me la? A thu se isha denu për tjertë. Se zakoni pasa lypë mos e prish shkusi? Drit pastaj, nuk do të me dhonë. Ku don me mbyt motër zezën palë? A ti e ku të kanë mytë të? Dërojë pra nami nanë se shtriga cucu rritë për turpin tëndë, temin dhe tanë krahinës.
Po ku je me i pulumbesh me jo këment dhe me i thes pupla? Ku je me i urta, me i bukra hirgenit, me i shtrike hirgenit? Pal! Shpal me! Foli, nan, foli. A do në hangër, Olivi? Bëllë më dhe me hangër i më dhau, nan. Nuk duje. Shkonuse, gati ti. Po, nan, një tash. Bie, nans. Aj për të mirën tonë ashtu i folë. Bota thonë dhe i katur. Për ty kanë folë shumë gojë. Thonë se ke ba për vedi një tufë shoqesh, e keni lidhë besë me lanë burra. Haj, nuk ashtë e vërtet, moj nan, vetë mund do të le burin. Mos, o bie, se kjo ka më da me gjakë. Zakoni i maleve të ashtë i bukur për edhe eger, dhe njerëzit nuk i shkelin zakonet se për lyhet besa dhanë ke Zoti. Edhe po që se Zoti i falë mkatet, njerëzit nuk ja falin që t'i shajtë. Ashtë gati, nanë. Shkopi, qo, qo ha bukë, haj, qo. Nuk më hajt, nanë, jo. Mirë, lumë, nana, si t'kesh dëshirë. Po unë kam dollë krah para palit pëse mi e dhimt mori cuc. Por bolë t'ilë t'am janë dukë fjallë të bocë. Gojt e këqia, thuj nanë. Po ka dhe gojt mira që nuk i falin në katë. Ori cuc, a ke një gjuhë priftin të mërkurën e për himen kishtu i hedhë himi i kryt njerëzve t'u i thënë hike e qenë e hike e mu banë. He pra, kjo është njeri ju. Po kjo rruga jote nuk djetë se ku ka funin ori cuc. Mirë. Ti krytja gjete, po funin, a i ke menu? Po, nan. Po, thonë se dhe ti palargosh nga rruga Zotit, me do pun pulatike, pun bura shtë pa hirta për gratë. Pa edhe në prehen djallit me mqunë nuk do të heqë dorë. Mosobi, kafshë gjuën. U shoftë largë. Po, ka të zej nanë s'morinuse, e qka bojnë ata atje në rini që nuk mlidhe një ullë? Kur gja, oj, nan, kur gja? Edhe pali e din këtë. Po thonë se po bajnë pulatik me shku në ullë të ekrit, largë gjinës se largë shpisë. Po nan, po veç me burat bashkë. Thonë se cila gru me dalë në arë e me punu me burë në vetë. Po kja bukur fartë. Si me majtë pastër shpitë e mu kujdesu ma mirë për fëmijtë. Edhe kjo s'ka ma mirë. Si me nëru gjithë kantë që punonë. Po, bukur. Dhe kush nuk din shkri me kënim, mu registru në shkollën e flamabetizmit. Analfabetizmit, file. Alma flamabetizmit. Analfabetizmit. Mirë, mirë. Edhe kjo gjo me mën plakut. Pa tjetër. Dhe me hapun sytoj, nanë. Pa? Se kanë mikë dhe drive santa që na du të keqen e dhe kësaj qeverie. File, diver santa. Dir, drive santa. Diver santa. O, mirë. Ju du të me ba punën tuj, po nga të runë punë të botës. Gjdo berë, varet për kam zhveta. Po ata përzihen punën tonë, o nane, në nuk do t'i lamë në avukamen. Po, besa. Oj, nane palit! Diloshja. Diloshe, moj? E, moj, nane. A ti e, a? Unë, kam e kry. A si e, moj, Diloshe? Mirë. A ke, mojt, pas i ke të shmira? Mirë, talë mirë, jena. Cuc kanë ardhë gratë për në kurse po presin jashtë. Po ti futi më reno i dilë, mos i len jashtë. Oj, tash. Nuse. Një tash. Oj, gra. Eni, eni, hajt. Hajde një gra, mirë se keni ardhë. Si je ori cuc? A je si je? A pas ka ardhe ti nën martë me dranën, e? Po, ka martë me pasë, që po bëni ju këtu më kurs? Mirë ja ke bërë. Si e nëna pali? Si e ke pali, ne? Hajde në musë, ne? Urdo një cucin e veci. Si e në pali? Si e pali, ne? Gjimë në mjera ndë e mirë. A je sa mire pas e baki pas e ardhe? A je nëna pali? Si e, urdo një cucin? Si e, urdo një cucin? Si e, urdo një cucin? Oj, lullë!
Lulej! Kam fillu me kënu i liber, ashtë fort i bukur. E ka emnin, sikur të isha djalë. Pale më herë ta shof unë këtu. Po ti ka dalë, hejma, kështu. E për çka flet kjo majsi me i da burrata? E të këto ti, ta marrë shpirtin, ta marrë. Besa më ricuc nuk e pata me të keqë. Për kryt fmive të zdesha me nga të smuken. Ska gja marrë, ska gja, po ky liber të regon se vajza nuk duhet shitet. Si e ka jem një thë? Si kur ti isha djan. Atëherë kishte me marrë dy gra. Si im shoqë. Që preft e zeza e preft plakun e dreqit. A e zinë me të tashë, po japim ka i fletore ka i lapë. Shkoj, ullë mamë, shkoj. Qenë u se? Ullën. Apo do në ti në në dramës? Jo, ka martë me parë. Dhe ti ullë. Fillojmë pra. Kjo është germa A. Ma e një menë. Kjo është germa e parë. A. A. Drane, thuje ti. Haj, Drane, qo? Lull, tu e ti lull. Mirë, pranë tu e ti tashti. Tu e pranë mos kifrik. Hajt pranë. Thujemi, mos këtur. Ska gja, tu e ti file. Hajt file. Mirë, hajtë është thuj dhe ti marë. A. Jo, jo. A. A. Ska gja, do të mësojmë edhe ma mirë. Vetëm ose harroni këte, se mësimi fillon të kjo germë. Të germa, A. A e përsisim edhe jërë ta në bashkë? A. A. Gjatë kohës, armiqtat dhe u tonë e kanë pas frikë mësimin e shkronjave, se me anën e tyne përhape i ditunia. Am kuptut? Me anën e tyne shkronjave përhape i ditunia. Më kujtohet të mësusi im në reka. Bante tresat rrugë me anë shkollën tonë. Hynte në klasë edhe varte pushke një gosht e muri. Po a me pushka? Po po me pushk. Na sot duhet të mësoj me pushk se kena armiq. Hangshin krenat e veta, hangshin oricuc. Veç na sa ma mirë me mësu, ashtë ma pari ahem krenat atyre. Po besa. Nja shtu besa. Pa i mësu si në rek, bridh të katun, katun të i thanë se edhe vajzat duhet me shku në shkollë. Ajo mëson të fmive kangë shumë të bukra. Kangë në Jaho Salis. Kangë partizane. Veç një dit, kur ishte në mësim, nga dritarja ju drejtu në pespushk. Ju plinjë të mara. Marë paq, Pjetër. E? Këtë qka do më? Pjetër se e ka. Qëtë do më? U, edhe ti do në me mësua? Jo, besa bëli kam këto men, pa ka marë me marë marë. Po ti, lene Pjetër se sa fillum kursin. Pa i zban me da shokjesh, Pjetër. Pali ka, me në marë i dilë, sa më ne dru se bahat ma dishme se unë. Mos e kia të frikë, Pjetër, se sa për me në shërë burra tanë si ka kush. Hajtë mërë se sa do me mësu marë, a marë ka me mbetë, ty prapë ka me dashë. E na këtu vetëm po mësojmë, Pjetër. O, nuk e thash gja, motra. Pali ju nuk për vetët mu pëse ka marë me i marveq. A ta them unë, ke frikë besa. Unë nuk jam hërit në herë prej grave që me pas fri grunë teme. Pasante me gardë një mikë dhe të të në falmi. A nuk bën me prita?
Mandeti këdhe nanën të shpia, je dhe vetë, le në marrë, le të mësojmë me shoqet. Po që e ti thënë me një ose, miku të shpia e gruja në shkollë. Asa i ka ardhë jati, që marrë t'ikim. Mirë ardhë shmarë. Mirë ardhë shmarë. A da më të drejtë, që mos të fana. Zdonë me lanë kurso, motra, ma ka thënë vetë marrë këtë gjë. Ska gja, do t'a lej ma vonë se ajo vetë ka me e binë. Hajtë, po, ne do t'a marim dhe ate. Te ke fundi dhe Pietri si gjithë burat anashtë. E që t'lumë dojë. Prani, prani, prani. Mande jore, cucë. Ju drejtune, pes push. Pa i përmarra e faqet zest kanunit, se burat nuk qëlojnë faqe fmish. I shumë i nrek. Burë tri me i menshëm. A ju vra për fëmi tonë, nori gra. Nësot. Po filloj me mësu gjuhën tonë, që është ka që bukur. Pa i do të flasin keqe dhe për ne, për na nuk do të bajen në marak. Në mashin të ligat e shtatit, ori cucë. Do të qisim pushk, mi ta. Ja, më në pojë. Te gërëm që po mësojmë nësot, armiqët janë mënu me shduk nga faqa dhe utë. Se te ka jo, ata kanë pa gjithmon armën që kam ju hangër kryt. Pa janë pa ata armiqë që vranë e malsore tonë. Të miren, shkurten tonë. Të dashën e në martë, të i lanë panana dhe pashken e vogën djepë, pa i buza gazën mërikë, apo dilën të bukërën e krahinsë. Ato u vranë, pse deshen me dalë njetë, zbashku me tana gratë e vajzat e krahinsë, me punu e luftu edhe ato kraburave, të i vunë njetë të tana mësimet e partisë. E ne sotë, partia në thot me mësu. Dhe ja të këfidhu me gjerë me na. Mos e harroni këte. Se kjo është gjerë ma e parë. Ne të ashti po filloj me mësu. A i përsrisim dhe jërë ta në bashkë. Ju të katër, a ishit në djeni për kursin e ngritu nga Cuca? Po, ishim. Që folë për të edini? Po, edini. A jeni pjesare për hapës e atyre fjallëve? Jo. Po nga i mërë dhe shfjallë dhe vrapër? Nërmiqë. Si është e mundu? Ju, vrasësit e sajtë, mos keni folë për të. Ne s'kena pas nevoj me folë, zotë një jetusë. Na mjafton të vëdëm koritje që i banë i krushqis për me qunë vend nerin e fisit. A, po. Harovo. Zakoni malevet. Kanuni. Po me dlane cucës palin, jeni takuar? Dlane cucës? Jo. Nuk një veshfare me dhe? Jo, jo. Palë! E njef këtë njëri. Nuk e njef. Vështroj e mirë. Nuk e njef, nuk e njef. Mirë i bandeur, mund të shkosh. Falë me shnetë fizit. Gjetë leshi ullë këtu. Më falë. Po tani. Me këte jëm taku të proj mirgullt. Në të proj mirgullt? Po, po, në.
Mund t'jemi taku rasisht. Apo qëllimisht? Së kujtohet dja, zëtë. Thonë se burat në kohë Turqis takoheshin rrallë e i thoshin njëni tjetëri ta je burë. Të paqa me nderë për gjigje tjetëri. Po një kjo është e! Pagë! Zëtë një Hetus, unë edhe në qofë se jem taku me këtë njëri për punë gruje, o neri do kemë bisedu. Po ti pak më pare, më hova burë i malevet. Po tash më kujtu. Vazhdo që dhe. Po... I kam thënë që gruja është gru. As gjatë keqe s'ka këtu. I kam thënë se një gozë do në me lanë Fejumin, e do në me ba me vete dhe gratë tjera me lanë burrat, se po të kisha qenë unë i ati ose i vlaj, kishe me a qëthë kokën e mos për dëshkyshe dy korë si bretkozë. Ka që i kam thënë? Fjallë zakoni që ndo? Po, zakoni. Ku është thënë që i duhet zitru vlaj këndra motrës? Ku është thënë që gruja nuk duhet shkën në shkollë? Por jo, jeni fshehër pas zakoneve, duke ndezu zjarën e tashetemeve, se po të tregonit hapur fshatarve qëllimet tuja, do t'ju kthenin pushkën. Bisedën tonë nuk ka pas as gjatë keqje, zot një Hetus. Kjo ka qenë një dëshire mirë për me mbrojt zakonet e maleve. Ej, poshtër që nuk patë e sy e faqe me mdalë balë për balë, po dijeti se e mbroj zakonin. Atje kishe me pa burnin të aneti. Jo pra, zot një Hetus. Ne nuk në intereson të se cila familje shkatrohet, e palit apo nëj tjetëri. Flakë si kur ti kish dalë asajnë, do t'hillim valë rrët flakës, por t'u emrojt zakonet e maleve. Nuk kishin zakonet, jo. Pa ishte germa A. Ajo një germë ishte. Por ju tronditët. Sepse parashikoni që do t'ju silte të lashe e nga të reset më dha. Edhe ju e filluat aktivitetin tuaj që në germën e parë, kur cuca filloj e tu amëson të fshatarvet. Shto e shenjë nuk meti më germën për ju, për u bëthik, u bë ushë që i qëponë të sytë tuaj. Për andaj ju dollit të ushës për balë me bajoneta, vetëm e vetëm për të penguar për parim në vendit, në në maskën e mperojt e satyre zakonëvet. E ju nuk latë gjepa thënë. Se e dinit mirë i bandeor, që pashkë me zakonet e vjetra po përmbyse njëre për gjithmonë edhe baza ju e njëranca. Për andaj ju bëhet mersh me cuca me germëna për ju. Për andaj ju deshjit afshinit nga mënde njërës me germëna. Një germështë. Po që një kosisht edhe paralimën një fundit tuaj, ndryshe nuk do ishë sot to. Falin, zot një tusë, po nuk po i kuptoj. Kupton shumë mirë ti, për nuk t'intereson të është vërtetën. Një natë parë se ta me një cusën me kota kuatë. Asë një. Po pjetëri? Cili pjetër? Pjetër Zeka? Po! A i që së mujti me të hangër krytë ty? Pjetër Zeka. Do të shojme dhe punën e Pjetër Zekës. Jam morën dhe të fundit. Të shkretën e lanë pas një. Kër u këthi u lkonja, u tërbu. Kolli sy nga mali kur lark, pa bishen me klyshin e fundit në dham. I shpetun lot. Uli kryt dhe ty shiku u gjit e vet, aja foli kështu. Gjit e mi kan mushter, veç dhe ty o bish, kryt tan kemi hangër. Pra le bukur, eh? E qëllu me mirë. Pa, pa u menu, hol, nuk mund është me marrë vesh dheq. Ha. E bukur e bukur e pjetër, po nësë po marim vesh ka dëmë thënë me tese. Ti, pas pelqej, ka fsho gjion, një gjion i tjetër matë bukur. Matë bukur, ha? Kërkoll, ullon gjoj, ullon. Jo mërë se s'kam nëjë për prala, po për presfizin me shok. Laura, thonë, kish pas qenë vajze bukur shok. Ajo pinte vesit e mjeset e lune. Ish vajzë da kuriqe, dhe e pa atër. Laura jeton të në bëjë dhe këndon të kështu. Vishin të ruvarët me prejtë.
Kur kaloishin natën në pyll, ndisëshin zjarë. Laura, afrohej mu ngroh pranë zjarit. Ata, e këshynin vajzin e patur. Ajo, i busjeshte. Ata që hëshin mi kapën e hap, për një herë është bëhë është gjarë për që të kafshan. Vajzë që i kafshan, e? Vërte, Pjetër, kushta ka mësu të këtë pravë? Ta shti unë pa iki, se babi bëhet vërë grusë për me shku në shkolla. I lomi, unë i lomi. E si bërë, e? Vajzë lakuri që bërë. Vajzë që i kafshan bërë të reqë. Po, si thamë është i thamë? Ulkoja, tha, kishte tre klysh. Edhe ajo, tha, gjitë e mi kanë mu shtelë. Pa ajo tjetëra, se ajo Laura Lakuriqe. Që baj gjarpen e mulloj me t'kafshu, fap. Fap, pa. Ërkull, alla i lese të e ma i knushëm. Ma ku desh me dalë Pjetër Zeka me ato fjallë? Me duket se e po ati fjallën për cusën e i lëpasën. Pa ja mërë t'kisin asaj. Se një e pëse pëjqën të rrët në krull, edhe grave të në pomë së shull. Besa, unë nuk e di se ku e pat fjallën Pjetër Zeka Arkoll, veç nuk e mas pak i meni me ty është. A jemi mërë atë akot? Aji, a mu. Si, a jeni mërë burë? Jemi mërë, jemi mërë. Ma në pështiri më abet e lajle. Në dura më flasim du. Nuk jam as pak i meni me ty, Arkoll. Se gruja edhe pa shkoll, ma me lëshu frenin e copton dhëm. Por që të rikni duhet shkolla, asaj pashdoj. Po, se gruës nuk i kanë hije mëndë. Asaj duhet bukuria. Hëruj në zëtë prej grave me shkoll. A, jordhesh, jo. Gruës pa shkoll duhet një pas rikën. E asaj me shkoll. Arkoll, se nuk është pun shkoll aty. Se gruja, sa do me të zanë prap gru metet. Burë nuk bajet kur, veç me ka përcivil berin, po? Si lëmun, gruja ime do të mësoj me shkru me kënu. A, a, a. Pa e besa A e B. Pa ti më rëqicar, që zdi vishme e vunja të gjish për i miljetër. Pluqin, dhe... Na jemi bura. E na duhet sëndojmë. Pa pëse për patë ka thonë kërësi e grua? Pa pëse patë gru në tebe, nuk e la ju verë kële tu për vete. Pa ti masë tu të mëre prekë, sësë shtu ta marë kush gru në tate, jo. Arë prengë. Unë kam njësit e në me lantë fejumin, a jam është ku me marë një tjetër. Si po ke pati, kështu të është i zjedhin gratë bura. E, voj, botë si kjallë, rrubullak e lëpëshja, koka e mollës. Po tjetë kështu është tur pikatunit. Pali, bre, pali si ka me dëru këte. Se mos me pas ju turpin, mëreq, flisin alë të poshë për te. E dërë me shku prap në kurudhme. Mirë bërë që dërë me shku në kurudhme. Vajzës gjinit ti pëlqen puna me djelën. Ka dalë mënsh. Meri grusash në shpi, me macen të vërra. E pra kena me shku prap në hekurudh, edhe sa për atë nërë ju majni për vete. Nuk banë më refë me folkeq, jo. Dijeni se ne atje kena me kënë nërë i punës e kena me zbatë. Pa që të lukë, pa që lukë. Nërë i gjithë krahinë. E ku që ebju këtë drejtë me marë cusën në përgojë? Si mërë kush dhe ebë? Ne e për këmë arfinës, jemi burra. Po si mërë burra, që kërkoni me o gjinë në shërë, ka e pa ka. E po tishit gra. Ka besa po tishim gra, ne dhe të flicim e ma shumë, po që dhe nash kur të indjuhën këta, burra. Burri, po, burri lidhe për fjallet. Kurse gruja për flokë. Në rrujën i mos jau presin ato të burri. Një shumë. Po ju, a e dinit vërtetën, mite? E qëfar me ditë, arfinës, ne na mjafton edhe kaqë. Aja turp në e katunin tonë se shkoj nullë të hekurit. Po në hekurudh kam qenë edhe unë më reshot për këta. Një kësu është. Si më hangri kjo. Pa edhe me lantë fejumit, pa e mërvesh. E ka shkel zakon e plejqvet e në do t'i kjesim kamën asaj. E pas ka brejt me raku se tu caj latë fejumit. Po si po. Ka dalë para burra që i shkullin af left ako burre sërfis. Po ju, a e njif një cucën? E njohim arfis, e njohim. E la cu që mirë, bëllë për sëllë. Pa gojtë e ty jesë pa mjëllën kohë. Pa mirë atër të se flasin këshu për shumë të të. Se jemi burë, maj flasin, me na vjen tërë. Maj për të janë për hapë gjithë farë fjallë. Gjumër e të në për hapë. I të kanë për hapë, i ta. Cuca, nuk ka qenë vetëm në hekuru. Me te ka qenë dila, kam qenë unë, kanë qenë shumë trije, shumë trija nga tanë krejinat atë dheut. Pa mirë ju, a Për të më prejnë, për ne gjithë, për tamë pobëllë. Këte e di, Mërfis, pa jo nuk është punë cucash. Po pse t'jen luft? Nuk ishin këto cucash që luftu në bashkë me burrata? Edhe sot luftësht?
Luft për ndërtim, luft për bukën e gojës. Po ti folju, më fis folju. Hajde. Nuk do të ishte keq sikur tan vajzat e krainës të ngjanin cucës në punën si edhe. Ah, po ajo është e dashur, e qeshur. Dhe kur do herë në punët më të vështira ato e gjen. Luft goja fise për bes fjalë burrash ke thënë. Apo jo më të shkruat. Do qashtu. Po ne na kanë fol ndryshe Morfis. Ndryshe. Po pse më i ni fjalët e mase i pa punën më? Ora Xhako. Të 20 veta që kena kenë hekurull, po këto fjalë kena thënë për çfarë? Por këta nuk kanë dashme i nisë s'u ka ardhur për marr, prandaj keni pas turp mëre. Se cuca dilte mi burrat e ju ju bitë neri për tokë. E ja pa i dil se pa shka bukur na nuk e kemi frikë grat. Po atë pse merrni marr me punën e tyne? Mirni marr me asini burra. Burra jemi po. Po ju, a e dini se këto fjalë kanë për hapar miq? An miq? Si? Që ka fletë qërfis. Unë s'm'ka shku kur në mend se këto mund t'jenë fjallën miqë. A si ka shku, si ka shku. Ja. Se keni kujtu se s'ka e në miqëmo, e keni e nërhati, t'u fore, t'u qeshë, dhe t'u një prala. Pas hollë shtu t'i orkoll, se ne u derdhim plumgoj pasi t'i qesin ata fjallë. Nuk jemi prej aty në burrave në ja. Armiku në i të turbull kërkon me peshku. Bile e turbullon vetë ma keqë, me peshku ma mirë. E në gjokë të urtifis. Ne nuk jemi nga ata burra që jetër të vatanin. Pa në ti matu mirë para se të i thush dhe e këto fjallë, që në fyn shumë këtë. Pa, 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 jo, jo, hajde, jo, hajde, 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 nuk them! Moj, këtheu të shpia, mos bën hapë me shkull kurë. Nuk mund të dahem soqës. Moj, bo me shkull atje, mo të shpia me nuk thënë. Nuk jam të korit këndë, Pjetër, ti rejte para granis, dhe spate e burni me thanë të vërtetën së tyne. Ti e burri jem, unë të du për mrapa nga rruga jeme, unë nuk them. Moj, këtheu pa thamë. Nuk them. Ta tanëm ju ka marrë me ndaj stërvinë e hirgenit ju! Por të pëjt e prëve Pjetër Zeka, ma hekojen! Ej, kam se u da fjallë bukra se si mjë përgjegjë burrave! Zhelania, bushtra, quqa! Besa, si burrat jetu ba Pjetër Zeka. Ma të mirë fjallë ku venë për të me motër nuk ishe me thanë. Ma mirë fjallë burra se sa me ngrash! Kafshoj gjuhun Pjetër Zeka e mas bën shaka. Ne kemaras pjuhull! Grunë të eme unë s'ja falë sa të botër, e s'me mu më të reqë. Nuk mi! Largo ufiz, ndryshet të dalakejt bashkë. Vetëm e përvuat shpotin tane për të eme motër. Uve më rëshpis të në më parë! E me përvuat të ashtë marësin të eme ti! Dur për e sa të motër e përvuat pushtre! Në kakorit fake bura që kam përta shkyt dysh me këto dy durë. Ma parë ty, ma e ftyre nëjtë e manejti me motër. Ta shrujo falë! Ma buri nuk i tremet pushkës i ahunit. Me kërush këmër të cëptu një atë hunë! Ti e di mirë se kusha është të mëtër! Mos falë! Largo më i ti! Turp të kini! Balë femë në ashtë do di me shitë të rimni! Palë, po preke mi teke prek minerin tim. E ti Pjetër, largo këtej! Ta shëruju, Pjetër Zeka! Djalë e mërvesh këtë punë, Rëfisë. Edhe djalë i engjëll ka qenë, si gjithë engjët e tjerë. Dhe manej? Manej sepse kundërshtoj zotin i vun bish brina e këthetra. Edhe manej? O, manej. I vun brina, bish dhe këthetra sepse kundërshtoj zotin. Ti cuc ma parë një gjo se shflasin për ty, një atë bandi. Një gjo palë. Ti deshte me më përzanë në shpije dhe unë nuk të thash gja. Nana qau dhe nuk të tha gja. Filja më puthi e lotu me ty nuk të thas gja. U desh në rrymja e fizit me pranu pranë votërës. Të lutem palë të ashtim një gjo. Pali... Ka për një gjutë, cucë, të pak të më për hatër tim. E mirë atëherë, urno e folë, po të një gjoj. Vetëm për një gjam vjen keq palë, se të dy të njajtë e një gjatë dumë, por s'po merë në veshtë. Edhe ti edhe unë, zemrën e kena falë partisë. Por ja që ti kujton së armiku në lufton vetëm me pushk. Pa të kujtoj që në tha sekretari partijës Shoko Bardak. Armiqë të përpichën të majnë pushtu me menjet e njerëzve. Po ti, a e kupton sa e randash me të folë kushkeq për motrën? A ke një se shton për ty? Ke korit hirgenin? Sa është e vërtet që ka korit hirgenin? Po po, është e vërtet që kanë folë, pa e din ti se kush i kanë zjerë këto fjalë. E kush? Mi të arave, fshonë në vrima. Po një ashtu ashtë mërpallë. Një e burnesh si do më u tregu,
mere pushkën e i dhe krajte shkojmë i nekim bashkë, edhe unë, edhe ti. Atëhere kanë me qutër Nora e Malevet dhe Irgeni ka me të majtë si bineve të se jasë bardhe faqen pushkës. Pa i pot lypet edhe ajo ka mu bajim dha. Veç duhet me edit se fjala është maran se plumi. Plumi vret një, kurse fjala vret 10-100. E pra na duhet me vraf fjallën e ty në podeshe me fitu. Kjo është ma e fështirë se fjalla metet me njët e njërzve. Pa shabukën luft e saj është ma e fështirë. Se gjuhët që përflasin më shifën nën goj. E di më që bota ka fjallë të marra, pa ja që s'munde me duru më marzina. Ja ku po ta them faqe burë, shorfis. Se kush ka me fol keq për cucën? E di që kjo s'ka fej. E pra kush ka me fol keq për te ka me hangër kryte vet e s'kam për talan më gjallë si pjetëri. Po fjalla nuk vritet vetëm me plumë. E pra unë s'munde me duruma, pushka i len halët. Fjalla vritet dhe me men, t'u i tregu njerëzit cila është vërteta. A këtë deshe me thanë cucë? Po morfis. Veç, mardh karan me më kuptu ti ma parë se im dha. Po turpin. Turpin e shpiseme, kush mundet me duru, e? Ka me duru unë motra jote. Po nuk du me i qemi motra të bëjt pese me mqit dur pas buke. Pal, apo më ligjon dhe mu i fjallë si vla? Ole dhe ti i fjallë, se dhe ti kemet. Ne të dy kemi hundë dhe i pushkraut dhe e dim përse kemi hundë. Po tash unë bët flasë pa pushk. Me pushk folë. Ti nuk e trem diversantve kur i ke dalë balë për balë dhe tash për i trem e shfjallëve? Po kanë bëjnë me nerin ti mërfis. Je nga tru keq, pal, dhe fjallë për të majnë për kam. Si kujton ti mërse cuca nuk e ton derin e saj, pa e mbanë barën këtu e ti djersin. Ajo ka arruse është vajzë. Dhe ti ka arruse është jotë motër. Mundet. Atë ka tërpnu në jere? Me dorën ti me kisha me janë zjerë sytë dhe e kisha u dhëmacës. Dhe e lësë rëllat i hirë genit e verbet. Kisha me e kisha dhe krytë. Ashtu si banit para tamë për me tërgu me gjishtë ashtë ajo. Që dëshme u babur. Ajo që bani 120. Qa babana e mërpal? Po imëson vajzave shkollë. Po fjalët e halkut dhe brimët e gardit nuk mbyllën kur. E mërfis. Ty nuk janë pina i erdhamet për na i duken tam lakumblat. Ti këtë në detërojmë u të reqë kur Pjetër Zeka lujtë me nderin e si me motre. Ka fsho mërgjuhë në mësvolë marzina. Se nuk është vetë motre jote, për është dhe motre ime. Janë dhe motet e gratë e tjera. Si kujton dimër se ne kishim me Elan Cucën me i quvajzat rrug pa rruga? Mirë, pa për te me motre flasim. Edhe për ti me flasim. Për jo si për cucën. Sepse atë e kemi vun kryet punës. Si nuk e kuptonë mërë palë saj, po përpichet me i hapë sytë qoqeve? E kuptoj, mërë fiz, e kuptoj, pa ju ka lanë shtek gjuhet botës se e ka taj burë. Mirë mërë bani, e kishit fiju që ndjep. Pse ma të babë në vetë martohesh ajo? Ti e ri e fleta mamë si ata stërgjusi ta në këtë pikë. Pse si kujton ti se ajo s'ka përdash di këma vona? Atere kishe me u bindë mërzin të eme ti. Më s'ki derë se dhe tash u bindën mërzin të ande. E pra, donë zdonë ti dhe në fshatin tonë do baje tashni. Po ti duhet me ndimu cucën me i dalë për krasje, bolë për i bengonë armisht. Po si, armisht kanë pun tjetër veç e të meren me te me motrë. Po, me motrën të ande. E qka është kjo? Tjetër histori? Lezoj. E pra, lexoje. E di që nuk do ishte keq me o regjistru dhe ti në kursin e saj? Unë kursin e saj, unë i shërbej kësaj partije me pushk. E sa për shkollë, le shkoj fëmija. E, lexoje. Na, komiteti i maleve, e kemi dënu e cucëm në vdekje, se... Qka më shëja shtu pisë? As gjam... Se nuk vazhdojnë manëj. Qa me vazhdojnë punë, mbledheshe? Mirë se po vazhdoj vetë. Ka korit hirgënin e tanë krahinën të i shku në hekurull. Na komiteti maleve të i pasa jo për turpe faqet zezë nuk po heqë dorë nga puna vetë, kemi venos me edenu me vdekje. Po ti ku i gjete këte, oj cucë? Ta 3 ditë ma kanë qunë shkollë. Ata janë tremë, ka të shumë sa spodin, kam e amajtë. A doni mi ju thanë se i tash kina fitu mita. Si do me qenë duhet me marë masa të? E se pas janë ba gjatë manë, pra ne duhet me marë masa. Jo, kjo është tjetër punge. Unë mendoj se ti cucë duhet shkosh qytet. A ti po shofi me sigurojmë në i punë, vetëm për pak kohë. Mu nuk më duket se është punë e mirë me braktisë fushën e luftës. Ma ne jasë gjasë ka me nëllë marë. Ej, mos jesh se nuk janë lojna fmish këta. Fis, po friksohet im dha. Kush me? Pa im mos o tut pal. Unë nuk jam tërëm gjitha ty në fjalëve që janë thanë për mua jo ma kësaj letre. Po vjen edhe nana. Oj, nana!
Si ka thani moqmi? Na bit e dek si e na e deken e kena bërgja, po jo? Po, ribi. Po puna është si me dek, pal. E si është puna, po? Nan, cusa duhet shkojnë qytet, po jo s'poton. Si thoti, nan? Ej, kur i ronë vënd vetër birë? Ricuc, në gjëmu, burat kanë ma te për mend se gratë. Jo, nan, gjithkush ka mend të veta. E pra nana jo zdon me nani gjun e burave. E pa gjithkush ka mend të veta, bir. Haj, paqa sa malet, maj nan, po ti e nana ma e mirë në botë. Si dhe vajtë, foli keq për nanën e vetë. Unë po largohem këne, se ju jeni tri e keni prala plotë. Oj, nuse. E ti qka bajmë? Ma mirë po shkojmë e këshillohemi me shokun Bardhok. Po, pse me e shqetësu sekretarin? E kur ka thanaj se duhet mu friksu kërcnimeve me heqdor nga puna? Pa ju e dini ma mirë se unë se sa here kanë kërcnuate pashtar heqaj në herë? Pa i dikush vdes se urzu nga shkami? Dikush në hajni se umur nga plumi rojs? Dikush për i fatit? E dikush në balt luftës? Morë po ju pys ju burave cilën vdekje do të cilëni? Ashtu let batë? Si a keni që me punë herë? Mirë tërtash. A keni nevoj për nejsenë? Në më shme në gjithi makinë qepse. A, gja e vogël besa. Po i tashma. Me vulletarë si jeni një. Do të vinë edhe vajzat tira. A, firza i dari, ku i e, mare, ku i e, i ua! Qërkanov, bre, qërkanov! Po i motonë, pyllit, zike, qafo, lisjo, rrëthu e kriminele, ta i ua! Vasil një atë pushme! Shpit! Pani zafshatit pres të bregu! Orfis, jam në halë për te. Duhet me bindë që shkojnë qytet. Po ti se njefë cusën e po e mushmin e saj s'ka burë me këtë, jo unë e ti. Ju prifte mare. Hajtë mirë meqi, pra. Ju prifte mare. Hajtë, Orfis. Mirë se rinë, cucë. Mirë se vjerë, rane. Për të mirë, nëse po më duke shprisha qef. E mirë zeza, thuj ma mirë. Hej, lume, lume. Bafës ti kanë thënë mos me mlanë më ardhën e kurudhë me ty. Pse? Se nuk e di, po kështu i kanë thënë. Po ti pse ardhe mua në ku për babën tana? Unë për babën tem? Shiko, drane. Kush do e ngre vete në naltë? Dhe po deshi po vete zhytë në lomë. Asun as kushi nuk ka me të dhanë mënte veta. Ti bënë si të vi ma për dore, mu më duhet me metë me do shoqet tjera. Po jo, cuc. Mua së më ka shku në herë mend me u da prej teje. Kam me të ndi kama kams. Dhe fizi sa herë që i takoj, më thot se na duhet me luftu pa urzua si herë për tokë. Ja, pa që anamin ati fizi. Pa i kështu i kështë e folë dhe babës te. Edhe baba jot me kam u binda shë sypa të rëmë. Po i nëse. Kam ardhë unë sot, e të bisedoj me babën të në situ. Shë, vëllë mirë. Dilosh. Urna. Sot kemu bati mësuse. Po si? Kemu mësu abetaren, ma ne i vazhdojmë si pritet fustanit. Qila me herën tjetër. Po si? Sot jatë do të bajmë edhe i drekën në shpine, Dilosh. Ma ato që në nërën. Po i cucë. Kam bisedu edhe me fizin. Me gjithë qejf. Drane. Hiq mos o bëj me rak. Falim neri, cucë. Ka dalë, drane, se po vila unë me të. Hajtë fra Burrave duhet me ani fjallën, cucë. Burrat janë matë fuqishëm se ne. Nuk vim kotë në në shpit burrit. Pa e di, maj file, se burrat janë matë fuqishëm se ne. Prandaj duhet me heshtë e me kry shdo porosit tyne. Pa din ti, maj motër, se vetëm burrat kanë drejt me fyjë e me knu. E grave u duhet me duru fymjen dhe nuk u lejohet me knu. Pa e din ti, maj file. Pa i ka pas nodhë malëci, që edhe grati kanë parala hutës. A tho? Kanoni nuk lejon. Po dhe ata kanoni pa denu mos me umartu, se thonë u banë si burat. Pa i këshu për nodhët ashti. Nuk po lanë gja pa thanë për ne se du me kënu si burat. E derë sa ti mësojnë veshta, kanë me thirë u prish zakoni maleve. E ma ne i si ka me nodhë, cucë. Burat kanë me u bëgra e gratë burra? Jo, moj file. Pa i se cili ka venin e vetë njët.
për krah njëri tjetrit, kanë me punu s'bashkut e me menu s'bashkut. Jo, unë nuk di shumë, as nuk di se si ka menodh, veç di me than një gja, se dy gjele në një vend nuk munden me knu se jë hanë kryt njëni tjetri. Duhet me qenë njëni pull që të knoj tjetri. Ndaj gruja, shpull, cuc, nuk a shgjel e duhet me lëshu udhë. A e mos me lëshu? E qka me batere? As një pull mëj nuk a shba gjel deri mësot, dhe kur knon si gjel, asaj a presi kryt se thonë djel kobej. Për mu le dalin ku dalin oj nuse. E pse? Kam venos mu ba gjel. Nuk din me knu veç. File. Kur në? Deshta me të pyt. Po ti, a je me mu? Unë kam burë ma parë, dhe burë jashtë jeta e grusë. Kur për shnesin thonë si e ke kryte shpisë, do me thënë burin. Me më thënë pali, unë vinë mbledhje me ty. Unë e du shumë palin. Po edhe unë nuk jam të ita sha. Edhe unë e du shumë një me shpirtin tim. Pa edhe ty du shumë se t'kam nusën e vlajtë. Këtal, këtal, se u bane gjilë me të manë. Pa i sa du, moj file, fort e fort. Se ti ma donë shumë ti mvla, dhe janë i gjonë fjallin. Ti mi e gjetë motër në këto qaset fështira, dhe po vunë për shkakun tim. Dhe në të thanë gja për mu, i thuj se cuca të do fort. Aqë fort! Një me shpirt në vetë. Besa, edhe i të donë fort. Me gjitha të thuj ka venos, mu u bat djali i krahins. Dhe jo vetëm i hirgenit. A pra fillohem me knu? Kujtë zanin pra. Dhe sa për burin tem, mos u bani merak. Unë jam suse, ti e din. Po. Dhe e menon pse nuk mund të amarat njeri. Vetëm për një gjam vjen keq. Fizi më del kra. Nërsa im dha jo. Mos ashtë Fizi? Qëka i të i tha nëj nuse? A thu? Pajti ke lujtë mëndsh. Aja shoku jem mëj mirë. Sa her që i dëshprohem, thot. Që në rosto kolesh. Na do të fitojmë. Po manej, manej që t'ka than. Vetëm kaq. File, deshta me t'pyt, a e din ti, qka është tashnia? Po si mu e di? E qka është, file? Me traf zemra, me t'u marë fryma e me t'u prekrejt gjymtyrët. Po ku e din ti? Ma ka thënë pali, po ma parë si me ma thënë pali, unë e kam provu vetë me i pute ka i, por unë s'kam ditë me e thanë më përpara. Ditë ke dhe ti me kënu, e? Kështu bravo, Pjetër Zeka. Rëfimi ytë përputhet me të vërtetën, po gjerë një farë vëndi. Unë ju kam thanë gjithë shka di. Ma të e për nuk kam shtjo thamë, zotin Hetus. Gjithë shka? Veç kam harru me ju thanë di shka. Qfar? Deshta me ju thanë se në pa qa banë e punë keqe, unë e kam banë vetëm me vetëm prej pa adjes, gjithi pa shkollë, zotin Hetus. Po, ku shkoj pas zengës me palin ti? Në shpi. Pastaj, natër, natër. Kërkon! A mund të natuesh në gjërë për këtë letër? Unë jam i pa shkollë, zotin Hetus. Harrova. Tire pak gjithë leshën të tullë. Një feni? Në ka lidh me te prej Lujka. Nuk është të vërte! E, gjithë. Kush është prej Lujka? Një vdekur. Si u valitë? Po pun gjakë. Si pun gjakë. O, Pjetri ishte në gjak me te. Ne e një mund Pjetrin, vram për të marrë gjaku në shpis Pjetrit. Kështu që kjusi mas zakonit në meti bërgjli. Cili për ju shë këte unë ku fanë prellën?
Un për këtë nuk di asgjë, zoti Hetus. Po, u kam dëgju kështu. Se haju gjenë balë për balë me diken. Të dy kishin hargju nga fishek, zdukesh se ishnan dhe se kishin pa njën i tjetin veç plak koburës. Se koshi kështaj, unë zdi gjanë, zoti Hetus. Unë shtu kam një ju. Mos drëdha këtë Pjetër Zeka, ti e di se një nga shokët tanë unë ngarku me evra aprilën dhe ti e tëherë në obetove. As kush më nuk tash betu, zoti Hetus, pa shashendin shtanur rrenë. Dhe kjo, se kam banë dhe i fajtë. Unë e kam bëha vetëm me vetëm prej pa adije, zoti Hetus, gjini e pa shkollë. Atëherë është ka thyrë grunë me dhanë zemër Pjetër Zeka, leni betër fetë. Pa shasë, zoti një t'ju rajtë. Unë s'kam bëha me gjatë keqe, zoti Hetus, dhe në qopë se e kam bëha, unë e kam bëha vetëm me vetëm prej pa adijes. E ndalove grua shkojnë në kursë? Unë vetëm i pa shkollë, zoti Hetus. Ke por nuk eqë për cusën. Pa si tanë malë unë... A uzurën me t'lanë e saj? A ju zume mu? Mirë, mirë, tjetër shke për tëmë. Në qëpë se kam banë i fajtë. Unë e kam banë vetëm e vetëm prej pa adijës. Prej pa adijës vetëm ato prallat për dhelë për ato ulkonjët e laurët, ato i prap një me dije në përfshatë o Pjetër Zeka. Pasaj i gruan nuk e ndërove shkojnë kurs për i pa adijës, po për diçka tjetër ti. Edhe për cusën nuk shpife se i gjej pa shkollë. Edhe me dullane saj nuk uzure kotë se koti. Këmë kërë në? Pa të thua e pra, kje e shite lë kurë. Dhe u bërë e vekile tyre, pa me dhja ma. Tani Pjetër Zeka në thuaj. Gjeta apo dikush tjetër ka qenë kryetari, ta shqytkytrit, komiteti marvit. Nuk ka egzistu një komiteti tjil. Komiteti gjëntan dhe ti, ha Pjetër? Gjeta ka qenë. Ne s'kena dit punë komitetesh, por kena punu gjithmonë si mas kanunit marve. Pre kujt kini qenë varur ju? Ne s'kena kenë varur në prej askujt, zët njëtus. Por kena punu gjithmonë kokën tonë, si ne ka diktu kanuni maleve, zakoni. Nda që me ditë, të tjerët kanë kenë varën prej nesh. Dhe ju të tashmaj një... Mirë, cilat qenë detyrat e fundit që ngarkojnë varësit tonë Pjetër Zeks? Me që më fshatë dy letra. Janën për fizin e tjetën për vetë cucën. Ti e di një shkryshën to? Ha? E, po të zikur e i pa shkollë, më? Tjetër gjatë leshi? E përgju para se me vra dhe me në lejmu kur ti këte i vlaj për i shpije. Ata më thalë mu, na me pushë këti me fjalë me të të meshë për bly borgjën tonë. Unë veç fjalë kam bazët një jetu se kja nuk ashtë në jamë ale. Vrasja një njëriu të duket gje e vogël të Pjetër Zeka? Ku ishte cusat natë, para se këfejnë shpije? Në bërë shpi Zefit, të baba i Dramës. Ajo është largu nga kolegji dhe është e mallkume se mësimet e zonës i vunin në kam e shpirtin një shitit pa udhit. E kush dhe kishkon mas saj? Ajo ka shpin e vetë, do mark? Po ka arru shpinë e Zotit më i martë, dhe në vend që besimtarët i falën Jezuit, po e kthejnë rrugën për në shpinë e kulturës. E për këta vllazën tanë të krishten, të gjithë ne duhet më kujdes për t'i kthyer në rrugë të drejtë. Na shikojmë punën tonë, domark. Po mëshirë ploti shikon punën e tanë, dhe zëth. A i shef edhe punën e Dranës, bie sui. Se me bi? Po, Zef, po. Shpia e pali tash e mallkume deri sa mrenë manjit për buzën në zonës. A ti e mlidhen grënia. Po levdu kjoftë Jezu Krishti asaj shpia nuk i bekohet ma buka. E ata njerës nuk hanë ma bukë të bekume. Ne nuk jena largu kishës, do markë, që mos me na e beku bukën. Mirë, moj martë, mirë. Veç Zoti i shef të gjithë ata kishkojnë mas njerësve të mallkume. Po cuca nuk ashtë e mallkume. Eshtë ti. Prit ma parë të flasin dëmëdhajt. Ti e në ere dhe duhet i një shprinë të tu se nuk ta du në një erë të keqen. Pa e nuk ashtë e keqen. Ma i pusha po të them dhe din ma tam. S'kem su me folja dhe ti kur s'duhet. Ashtë e rezef. Dhe nofta i pëlqejnë Marina të rinis. Si do qofti duhet keni kujdesa se i riu gabon let. Ja veta jo cuca. Arritit në dorë dhe kundër Zotit, e cila është ajo besoj se ju e dini. Gjithë se kush zermin e ndes në votërën e vetë, do markë. Po, më i martë, po.
veç mos haro se Cuza po ne zjarm në të gjitha votrat e Krahinës. Pra, edhe në votrën tuaj. Kja një zjarm i tillë, që ba me lanë ju kam ju përvlu me gjithë shka keni. Unë kam qenë dhe vetë për të panë atë shkollë. Pa? Nuk ma zhduk se bandon gjatë keqe. Tash nuk ta zhduk unë gru. Po në të bafë në i kopilia të rishfarë. Po su sa shte miro, papë. Po shë po të them. Mosë në dhej, Zef. Mosë në dhej. Bia jote do të kuptoj të keqen edhe me fjallën tonë. Ajo vetë ka mu largu prej smalkumes. Me dashjen te me kur. Elefant! O, oh, bre burë, se nuk e kena gjithë në rrugë. Mirë, më i martë. Po nesër, nesër vajza ka me të ardhe dhe në atë në vonë. E ka me të shku dhe në kuru. Oh, se kështu bani dhe Cuca, ha? E rinisi përqenjë marinat, Zef. Ja, po e pysim ne, si ashtë Cuca më i bi? Bolë e mirë është, do Markë. E mirë për pun të liga. Për pun të mira, ba, po do Markë... Shopo të themë. Mos! A ty të rish, moj shtrike shtrikavet. Dhe ba me shku dhe një herat ke me shoqet, ke bje pa dhe ti se shfa ka me nëllë. Heo, na pas këndërmen dhe ti mu harris rrugvet, a? Me ba dashnis jem otra palit, e ma nej me mardhë në tregu këtu cili është zakoni mirë, e cili është zakoni keqë. Po të ca është shumë e mirë, ba! Moj ku shopo të themë se po ta shkulla gjunë derin rancët. Na pas ka hek edhe shamin e kresë, pa lima. E shikonë, Zef. Rinia është si flaka. Digjet edhe nuk din pse digjet. Ajo na mëson si me rujt veten e si me u sjell mirë. Po po, me bas i ban ajo. Ajo kërkon me na cil syt. Kurse un kam me ta marr shpirtin. Gërshanët. Bab. Gërshanët. Mos babu, mos. Po lui vai veri do tem. Mos, bab! Pashnjat, zot, mos! Do bëjë nga gazi përqës! Mos! Mos! Mos, bab! Jo, mirë! Isha tu i kalu rrugë se një gjova do fjallë të bukra. Për faqet zezë, e mare shpisë. Gjithë kush tesha t'i lanë shpit vetë. E pa pas tërmen me apakushinen, po në borin e vetë. Ashtu është. Me përgju në nërbiret e gardit nuk është mirë. Nuk erdha me përgju se bolli kam një gju fjallët e tua rrugve. Mirë se ke ardhbi, buke krype zemër. Si e nën? Deshe mira. Mirë. Baba Zef. A je burë? Ke dëshirë me prej floka? Ja ku i ke flokët e mi. Prej, prej se dhe do Markut kam ju ba qefi. E ma nejmë këthe për shnetjen e mikut. Ty monet me ti prejt, vla Cuc. Pa qeke po të them. Se i me bi mas dekës se me ka me dalë prej prakut dhe ka mo harlis në përmledhje. Nuk ka shtrimni me prej flokët e sa të bie, se turpi ty ka me të ngelun për sëri. A, bukur besë, bukur dhe me ndu me me mend plaku. Se gratë, nuk kanë turp. Levdu kjoft, Jezu Krishti, mos u grindni. Të gjithë të krishtenët e mirë duhet merën vesh me styne, me paqe, me urti. Po, do Markë, po ti nuk fole me paqe, me urti, tu i vjellë nërë kundër Cuzës ne më në zojës. Të gjithë duhet me i shërpy zojës. Ma të bukur përgjigje nuk kisha me të danë. Unë nuk e fshetë qëllimin tim, si fshetë ti qëllimet e tua, do Markë. Nuk e ardha këtu me i shërpy zojës, por fshatit tim. Që ti ma ato mësimit të tua këllon gjithmonë nërsin. Drita e Zotit nuk ashtë nërsin. Sa vetë kanë me të pa shkollë në krahinën tonë të një qora zikshidat e tua? Ata se emrin e tyne nuk dinin me shkru. Se ti e shif një matullës, të lyshe gishin e dorës me boj, me vërtetu shkresat që urdushin. Kjo ishte dia tyne, që u adhe ti me mësimit të tua të fesë. Boja e zeze gishti lymë, hë një tashë. Për sëri për donë me pengu për hapjen e ditunisë,
Tu i fol poshtë në altë rrugash me kërcnime, se kush ka me më një gjumun nuk jam abe ku buken. Ja, kjo është arsina, që doni me shpërda ju ne me nëzojës në altari shajt. Pak shysher me nëzojës tia. Me pa fe. Ti më ke lanë pa fe që zvogli, po për këtë nuk më vjen as pak keq. E mallkume! Armiqtë të pushtetit flasin me këtë gjumë. Si? Armiqtë të pushtetit, baba Zef. Ata janë votër e hujt, suce, në shpiteme nuk kanë punë. Edhe në shpiteme nuk kanë. Pa e dinti, baba Zef, se më kanë denu me vdekje. Pse, ori bij? Cuca është e mirë, bab. Kusht ka denu? Komiteti maleve. Se pas kam korit krahinën të i shkun hekurull, pas kam land fejumin, e po bëj gratë e fshatit si vetën të i dalmi burat. Më kanë pru edhe letër. Më falë. Ledzoj e do, Marku, se ti din me ledzu. Ku di unë se kush e ka shkryjt këtë letër? O si duke tia ke ban bërç me pausin edhe tua. Se ep kanonit të në markë me vra një gru. Si do me qenë. Shqiptari se ka pakurë një marrit të tilë. E ma parë se me aprej flokët sa të bie, mi premu. Mi pre se padroje ka me dalë mi disë fshatit me kry qethën. Bab! Dhe ruje ti dranën, mos e qoj unë rrug të keqe. Mos fol ashtu, e i cucë! Nuk pres flok të kujtë. Druhesha! Jo, ori cucë, po është vështirë me u thy zakoni. Po ata burrat sakët, a me gratë merena. Por për deri sa kanë vu në shenjë këtë cucë, të me thonë se ju ka djek fort punë e saj. Mirë se erdhe, cucë. Buke krype zemër. Ullë u bi. Falemi ners. Atëherë për mu, nuk kam a ven këtë shpi? Këtu ka ven për gjithë miqtë do markë. A Jozef, o shtriga e mallkume, o unë, gjaku uj nuk bahet, ma ne zoja e papërlyme nuk ma lejon të qëndroj në një kulm me te. Atëherë, të qoftë rrugë e mbarë, do Marku. Shokët e tu kanë deponuar se ti...